Ha. Proč jsi koupil? Proč jsi? Proč jsi? Proč jsi? Proč jsi? Proč jsi? Proč jsi? Proč Haide! Nici mă, să-ți dugă știu. Am fost la mine, dar te-ai rai, bă? Mai rai, bă, dog, nu? Ce ia, mă, știu? Scam la mă, dog, mai rai, așa, mă, ce știu, bă? A skill de leather, mă? Hai, e niva një e nja, shta se unë e rruj. Son hen, pe shtyt mund me hi. Oh, pe i nalti me na hy. E nalti. Trebesh një sërit. Se ma bur ka shkollu në. Na kam shkollu. Dhe ta smoti? Mere që të më shtën t'i përshë. Për përse... Ude Kom, Extremo. Yeah, yeah, XP, man. You're so fucking clapped. Are you kidding me? Are you even... Pull up. Yeah, of course you do with your... You shit. You do. You're the best. Yes, yes. Yes, jump, jump I shoot through them all. Jump shoot, jump shoot. Yeah, yeah, I know you do. Juma, Juma, Juma. Come on, more, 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 more. It's recording. More, show some of your tricks. Come on, man. I kill you through the wall. Come on, man, show me your tricks. Show me your tricks. Hey, yo, dude. These guys are the cheaters. Chinese cheaters. Chinese cheaters. Move away. Move away. Chinese cheaters. Chinese cheaters. Sa dhe në cerë? Në presër jashtë. Edhe shtoa? Që me këtë zivam më tani i pëshujmë. E po në kri tu. E po në kri tu vejtën, jasë ju. Ja futi si furë, soj. Futja mërë si furë, futja, futja, futja. Hajt, dhe që e ka bo këtë vejtën. Kik, kik. Që në ja futë? Rëj, rëj, se s'kopë. E ka bo grip. Motherfucker. Hai që unë të kam. Se bo një grip. Je spi më thejka, ha kërë më thejka. A bëni, të të mërbanë dhe Ti sot e përbërë Kush? Jo qel, hej, jo qel, dërume Njeri ashtë tremë Rrë e vëmë këta qelë Më një tremë Qe pët një mëj? Një sep që të Alman, të rrë përshë, në të një bjërë përbërë Të mund veçruj se ta qelë Më një mëmë, më një E ka shirë! Death dude! Ku jeni qati? Një faqe e re është hapur, rustmagic.com. Mundeni me lujt 6 lojat ndryshme duke përfshirë case battles. Upgrader with 2 spinners, po ashtu edhe roulette. Mina Health, kujdes minat, dhe loj unike flipper ku mundeni me rrit numrin e coinsave. Rus Magic për japin gjithashtu 50.000 koinca në Mars për dhurus kryesor me bastën më të larta, do të marrin çmime të mëdha çdo javë.
mundeni me depozitu me skina, credit card, PayPal dhe crypto. Dhe kur mbaroni becat, Rus Magic ka shumë skina truci që mundeni me tërhek në Steam account. Ose nëse nuk do një skina, mundeni të tërhek një crypto me njëherë me tarif 0%. Rus Magic japin shumë shpërblime duke përfshirë sistemin PikPik, ku mundeni me marë pare falas, free case do dit dhe rayback. Përdor në kodin Trimo për 50 cent falas dhe provon e fatin. Thank you, Rus Magic! Rui! Pe bëj dirën, s'mu i dirën. Ku, full loot. Kam e kam nalëtis, double tour. Shpejtri. A bën drunit? Bo, veç, double tour. Ke shumë njërë të jashtë. Double tour i këmbo dy. Full loot, man. Bo, ti. O, ka peqet e dyshi, në vlo që tu ke dyshi, veç pak. Ta futa. Rëqat e rrë. Po më opretrim, po e dyre. Po, ta futa, u. Pe heki, hade. Dyrë që, ta di shtu të më përmiqet e dyre. Night, Kom, vis bak. Ruj. Ruj, popiko. Ruj, mira, këtë si jake lukit. Jo gjitha. Qile. Bro. O, begu në në fare i tere i latë. Prishi atë begat, prishi marë. Fare në lejde i di. Qysh vlo me dibi mroki, thu mroki e gjvi jo vlo. Be careful, they are cheating. ESP, ESP here! All of them. Trim, më sum tek. Kusho kostum? A ma nërë më sum të jashtë. Ma ke që është që nëse destis mundesh mi mshel dyrt. O që kja dhe? Se te bëj një metal duri, se te bëj një metal duri. Mo se bo klirë se akum bëti sin. Oh my god, oh my god, zemra. Qa po duhet, man? Po jash. Vola full, po jash. Gjermania o vlazën nuk kos... Si për... Rui, veç pak, rui, veç pak, jese bu. O, atë se ti bojmë do pluma. Hadë mërë të dalim që i thejmë kërë e të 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 kërë. A, i ki prish bërë? Gërsh. Ku? Ti po, zonani. Pashtë, vetë jam arë kitë në akonet. Si dhe naj back me që do? Alban, ati ki mrena? O, të nga po rejtë! Ku? Bon dyr. Kam një metal dyr, ku e lash. Ku një pëk metal dyr, tre. Ama. E kam thuj. Qire. Më thom dek, tre. Qire ma dirën të më të mëjt, qire ma dirën të mëjt. Ne dhe pëm shëri, s'kim që me bomë. Ja. Qire, tre. Qire, tre. Qire, anë, e qire një dabë dyrë e këmë donë të më tonë. Hajt. O, na futi modha tamër, ja shif. Pare i da shpo taj durë, no. O, që e ka me taj durë, prejtë? Futja qëtu morë qëtu të tesi, ja futja më taj. Opa, durë më naltë, po.
Kanë me rafti, o vlo, kanë me rafti. O, hajde bre. Dhe! Ko, ko, që s'ko? Kushu ka qelë dyra ta? Tre! Dhe! Dhe! Nu se cam în NFNF și a făcut. Deci, vien aici, unde pe ei, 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 Nu în blu mai gom, vortex. Reload, kom, kom. Pushnim be lart. Po dhe s'tash pushim. A je full, a je full. Full ja po e kem ekip për low. Dead. Hajde, push, push. Headset. Dera s'tush. So vej da kohan mi qëtë. Këtë të të vej të qitë, shtrem. Kë? Ka da për i qitë të ira. Iu, e. Shpita në shoj? Qër, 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 hazmat jasht, trem, rruju. Mi po dëna? Po, po, hajde, hajde! Zbu me dek! Ti më të t'ni mu, ti t'ni... Po, je me qfar. Dead! Qil, ku ka dera, muj me dojnë! Le lutin qështë, fuck it, hajt dojnë, dhe, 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 dhe... Pit, hajt... Do e marun ata rejt pi. Po, të radralinën, të redikur diskër, këtë, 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 Alban të rejt ati shotë më të këndojnë. Vesh dy janë. Pik të rejt.